Jemi këtu së bashku me drejtorin e ansamblit për këngë dhe valle populore Shqipe, zotri Shkodran Tolaj, me të cilin do të bisedojmë rreth koncertit tematik i dedikuar trio Zajazit. Përshëndetje, zotri Tolaj. Përshëndetje për ju dhe për të gjithë teleshikuesit. Na tregoni fillimisht dhe rreth organizimit këtij koncerti i cili do të mbahet sonte. Fillimisht ta them, jemi këtu para ndërtesës radio-televizionit të Maqedonisë, këtu ku Trio Zajazi i regjistroi këngët e para kërqëvare, futi melosin kërqëvar, futi ritmin, futi orkestrën e këngët e kërqovës dhe ne si ansambël në programin ton vjetor e kemi menduar që si vjet ky koncert i dedikohet Trio Zajazit. Dhe të gjitha ato këngë që i ka mbuluar pluhri i harresës t'i marrim dhe t'i freskojmë, por edhe ta merë një nuancë, një frymë më shqiptare, kënga, orkestrimi, sepse aso kohën, vitin 1946, sigurisht që orkestra ka qenë ish Jugoslavën atë kohë, dhe orkestrimet kanë tingluar paksa ish Jugoslave, kurse tash me përpunimin e tyre, fal kompozitorve, fal orkestruesve, edhe fal këngëtarve dhe orkestrës të mrekullueshme që e kemi, këngët e Trio Zajazit janë ringjallë dhe tinglojnë Shqip. Përmes këtij koncerti do të kujtohet Recep Zajasi. Na flisni për këtë. 25 vjet të shkuarjes në amshim të Recep Zajazit do ta kujtojmë me këtë koncert tematik. Koncertet tematike janë shumë të vështira sepse nuk ke hapësirë të modifikosh. Nuk guxon as të gabosh. Pra, çdo gabim i vogël te koncertet tematike nuk falet. Na flisni për Recep Zajazin, nëse doni pak. Po, për t'ju fol për Recep Zajazin, un ka 4 muaj që jetoj me Recep Zajazin, sepse si drejtor, që nga fillimi më zhdasht me çdo detaj të merrem, jo vetëm un, por edhe i gjithë stafi administrativ, artistik, ka 4 muaj që merremi me Recep Zajazin. Paraprakisht e kemi pas edhe një koncert tjetër tematik për Musa Piperkun, kurse tash e ka radhën Recep Zajazi. Pashtja hyrja do të jetë me rezervime për shkak të gjendjes me pandeminë, ndërkohë që keni edhe tëftuar special? Kemi tëftuar special, hyrja do të jetë falas, si çdo herë, rregullat e Covidit do të respektohen. Ne jemi gati dhe presim që më të vërtet ansambli ta ketë një koncert të radhës triumfus. Planifikoni në një koncert tjetër së shpejti, si keni planat? Ne sa po kemi filluar gjurmimin, lavrimin e kulturës, po e them edhe njëherë që pluri i harresës e imbuloj. Unë si drejtor dhe i gjithë stafi artistik e kemi për obligim që këtë mision ta qojmë për para. Dhe në të ardhmen sigurisht që do të ketë edhe emra tjerë, artist tjerë që do t'i kujtojmë me këto koncerte. Po, me qenë se jemi edhe në ko pandemie, a i keni reduktuar koncertet e tila, më thonë manifestimet e tila, përhapjes së pandemisë deri tani? Që nga 12 marsi më kujtohet, 12 marsi e kemi lënë punën fizike, pra në objekt me 12 mars e kemi lënë punën. Me 13 mars bordi ka marrë vendim që ansambli do të vazhdon punën online. Kështu që ne kemi qenë shembulli i të gjitha institucioneve në Maqedoni, në Kosovë edhe Shqipëri se si mund funksionoj edhe një ansambël me punën e tij online. Si pra, ka rrjedhë puna online? Puna online ka rrjedhë. Keni mund të organizoheni, të koordinoheni? Pa tjetër, kjo fal artistëve. Natyrisht që nëse artistët fillojnë dhe të ta them njëri apo tjetri të bojkotoj, nuk funksionon. Po të gjithë me vullnetin më të madh e kanë marrë punën seriozisht dhe ne fal asaj pune sot mund të shfaqim edhe koncerte. Sigurisht që do të vazhdojmë deri në fund vitit,
me koncerte në për qytetet, gjitha qytetet e Macedonis, dhe shpesoj që koha do tjetë e mirë, shpesoj që do të bëhet mirë. Për koncertin e sontëm, a keni bërë ndonjë protokoll të veçantë se si do të organizohet? Faktikisht do të ketë distancë, maska, keni bërë sigurisht edhe apel që gjithë ato të ftuarit apo të interesuarit të i respektojnë këto rregulla. Ne që nga fillimi si institucion i kemi respektuar të gjitha rregullat e qeverisë dhe natyrisht që edhe sonte në koncertin që do të mbahet në ora 18 në Kërqov, të gjitha rregullat do të respektohen. Si përjet bashkëpunimi me ansamblet tjera? Bashkëpunimi do të rrjedh në të ardhmen. E kam menduar që fillimisht duhet të ngritemi ne vetë në këmbë dhe pastaj të kërkojmë bashkëpunime me ansamblet tjera, me ansamblin e Shqipërisë, me ansamblin e Kosovës, pse jo edhe me ansamblin e Tanecit. Para disa ditëve kam biseduar edhe me drejtorin e Tanecit dhe i kam thonë që në vitin tjetër ne do të bashkëpunojmë, ne do të bëjmë një koncert të përbashkët dhe jam shumë kurioz se si do të jetë ai koncert vitin tjetër. Koncertin e sontëm, i keni ftuar ato? Në koncertin e sontëm janë të ftuar të gjitha shoqëritë kulturatistike, Tiranën dhe Prishtinën, për shkak të pandemisë nuk kemi mujtë të ftojmë, sepse e dim se është rrugë gjatë dhe nuk mund të vinë.